ka një kakafonit përgjyshme, gjithandej. Ne atë çfarë arritëm ta bëjmë pas një diskutimi disa mujorësh me sindikatat. Arritëm që të definojmë metodologjinë e pagës një herë për gjithmonë në sektorin publik, jo vetëm në administratën, por në sektorin publik. Është hera e parë në historinë e Maqedonisë së Veriut në prej 90-s e këtej që bëhet një metodologji e pagës në sektorin publik, që i bie se që nga viti 2025 të gjithë do ketë një metodologji të pagës. Deri atëherë në ngelet që të bëjmë ndryshimet ligjore që duhet. Arritëm marveshje për 10% rritjes pagës në sektorin publik, që nga muaj shtator, me pagën e muajt shtator, arritëm marveshje për pagesën e regresit për 10.000 denarë për vitin 2023 dhe marveshja tjetër është që në marveshjen kolektive do ketë të definuar që regresi ose ka 15-ta që njifët tek populli që do jetë minimum 30% e pagës bruto mesatare në vend. Gjitha këto arritje javën tjetër do jenë të vendosura në dokument zyrtar që do jetë marveshja kolektive e cila do firmoset nga ana e qeverisë dhe sindikatës momentale. Çdo diskutim i më të tjeshëm nëse institucionet të ndryshme, sindikata më të vogla janë të paknaqura apo paknaqura, mendoj se do mbyllen në momentin kur do firmoset marveshja kolektive, sepse kjo i jep një zhidhje të përhershme. Nëse është zhidhja më e mirë, nuk mund ta themi, por që është zhidhje afatgjate e qëndrueshme dhe që sjell me të vërtetë një stabilitet dhe pritje ashtu siç duhet ta ketë çdo një që punon, mendoj se është.